Faleminderit shumë gjithëve për kohën e juaj. Faleminderit zoti Xhafer për mikpritjen edhe për vendin. Për ne është e rëndësishme që mu taku. Ne e kemi një fjalë shqiptar, thonë sa mangush qash mashlidh. Edhe nashta kjo e kallëzon edhe interesimin, po edhe nevojën që na të bashkëbisedojmë sot e të ndëgjojmë më tepër për programin. E falenderoj gjithashtu edhe Abazin, po edhe juve si përfaqësues të Partisë Demokratike të Kosovës për qasjen e hapur. E natyrisht që jam e vetëdijshme që në këtë garë zgjedhore tash prej 5 kandidatëve sa ishim në 3 nëntor, kemi mbetë 2 në një garë që është finalja e që na e quim balotazhin. Se ekziston një konsenzus i përgjithshëm që duhet të ndryshuohet situata në komunën Gjakovës, që dy mandate për një kryetar ose një qeverisje jenë të mjaftueshme me tregu sukses ose dështim. Jenë të mjaftueshme me tregu a kanë forcë, a kanë dije, a kanë mundësi mi ndryshu situatën, mi ngrit standardin e jetesës, me punu në infrastrukturë, në zhvillim ekonomik, në mbujtësi. Gjanat cilat që shishojmë ne sot, ka mangësi. Kur ma keq s'ka qenë gjuha, ndarë se në komunën e Gjakovës se këto zgjedhje, e sidomos në periudën mas 3 nëntorit. Kur ma keq ose ma hullt nuk mundu me çdo kusht më majtë pushteti. Unë hajde dhe, po thomë, koka përkari, po jo me çdo kusht. Jo deri në atë pikë, sa në komunë Gjakovës, me arë situata e sigurisë për ditë zgjedhjeve, mu krasu me vërme. Na, me një dhëtorë, në Gjakovë kera mi pasë këforin, këfori është në Veri, në komunat veriore, edhe në Gjakovë. Edhe njësi të Ulleksit, edhe njësia speciali policisë Kosovës. Sigur unë e tisha patriot, edhe të kësha dasht mire këti vendit, se kësha pru, situate mua caru dhe i në atë pi. Por nëse shijet që diçka qaqë mundet me ndodhë tu, për mua është absurd. Edhe sot ju komë fonë gjithve, edhe pjo thomë në këtë të bime. Me një dhe to, zgjedhjet kanë me shku qetë edhe mirë. Me një dhe to, dikush ka me festu, dikush ka me qenë ma i piklum. Por nëse na me ndoj me festu, do të me festu qetë. Edhe ju bëj apel gjithve që asë edhe një matë vetëmin letër ose poster dikuj, mos mi angucu se mos mi aprish. Se fitusi është qaj që jo me zemërt madhe edhe qaj që do të mi ashtridoren tjetëri. Se fitusi janë ata cilë janë fitus edhe moral edhe fitus real demokracis. Që vota ta jep të drejtën me qeveris, vota dhe ta merë të drejtën me qeveris. Që koha e dhunës ose e shtymjes me forcë fizike të kalu, kam baru me luftën e fundit në Kosovë. Na mos dojmë ju këthy asaj, dojmë ju këthy një procesi që jo demokratik, një procesi që dijet në gjithë botën, ja jep drejtën e pushtetit edhe a merë drejtën e pushtetit, kur nuk e shef që është ky qeveris si duhet. Në anën tjetër nuk është që është i vogël buxheti komunës Gjakovës. Për vitin që po e përfundojmë, ka arrit afër 20 milion euro. Për investime kapitale vetëm janë 6 milion euro. Të holla janë 6 milion euro. Herë 4, për çdo periudhën që afërsisht ka shku pi 5 deri në 6 milion, llogaritën diku mbi 20 milion euro që ka pas komuna vetëm për 4 vjetin e fundit. Unë sot e shoh situatën në komunën Gjakovës më keq në vitin 2013 se në vitin 2009. Në vitin 2009 ka pas pak a shumë dyshime. Ndoshta mundet ky kryetar ose kjo strukturë me bë më shumë. Jo ka punu, jo kështu, jo ashtu. Në vitin 2013 nuk përshomo dyshime. Mandej ka egzistu një farë bindje të qytetartë që jo ovi investu ma shumë këtu, ma shumë aty. Ma besoni, për ju thome përgjithsit pëllot. Si në fshatë, si në qytetë. Jëmë të pa munges të investimeve të infrastrukturës bazike. Hala sot nuk kemi ujësilësin e përfundum, nuk kemi rjetin e kanalizimit për kretë komunën, hala sot nuk ka rrugë elementare në disa fshatna, në disa pjesë qytetit që i lidhin vendbanimet kryesore mes fshatnave ose edhe ato që quajnë për shkollë me kushtet cilat duhet t'i kenë rrugë të këtyre vendbanimeve t'i përfshi edhe trotuare.